Miroslav Lajçak, emisar i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, ka paralajmëruar për javët që vijnë nisjen e përgatitjes së një takimi në nivel kryenegociatorësh në mes Kosovës dhe Serbisë, si do zhvillohet gjatë javës së ardhshme. Lajçak, gjatë përmbledhjes së aktiviteteve të tij përmes një postimi në Facebook të dielën, paralajmëroi takimin në mes Bislimit dhe Petković. Këtë javë që vjen do të fokusohen në përgatitjen për takimin e radhës së negociatorëve kryesor në Bruksel, të cilët do dëshirojnë ta organizojnë në javën e ardhshme, ka shkruar Lajçak, ku paraprakisht tregoi për vizitën e tij që kishte në Maltë zi këtë javë. Lajçak, gjatë një diskutimi të premte në Maltë zi, theksoi se nuk pritet të ketë progres në dialog para zgjedhjeve. Ai ka theksuar se janë duke përgatitur terrenin që të ketë përparim të shpejtë menjëherë pas zgjedhjeve. Të jemi realistë, Kosova do të ketë zgjedhje në shkurt, BE-ja është një periudhë tranzicioni dhe më kërkuaj të vazhdoj mandatin që të ketë vazhdimsi dhe procesi po vazhdon. Ne po takohemi në nivel të kryenegociatorëve, por përvoja tregon se mund të presësh në një rezultat në zgjedhje. Po i përgatisim terrenin për përparim të shpejtë menjëherë pas zgjedhjeve në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, ka theksuar më tej Miroslav Lajçak, emisari i Bashkimit Evropian.